lekët e gjakut më, se du më fut aty në atë shtëpi, du me ndërtu i gjë aty, du më fut në atë shtëpi. Shumë e drejtë. Kalojmë pika tjetër, është duke u bërë një grevë aty në Bulqiz, janë ca ditëzinj që futen për galeri për 250.000 lekë. Dikur merreshin 23.000 lekë ata, më menë, që sot i thonë ja 2 milionë gjysmë nejse. E jepshin boxën veta, se 3 majtë me të benvej, se 3 meshin këta. Po. Edhe, se më thënë që unë i komunizëm po vetëm po krahasojmë shifrat, na kuptoni drejt. Edhe, avokati popullit shkom, qa halli kanë këta po, është një firmë, tash unë jam krahë i tyre. Po jo po se në bazë ligjit s'kan drejt, dakord, unë po të bje edhe një ligj që këta të kenë të drejtë. Edhe ti e di Rama nuk e faj, as për kioskat që ke prish, as për hipotekën që është ashtu, ti s'ke as i faj, ti takzosh i shala merë dhe mandatin e 5, 6, 7, por do miratosh të ligjen, qofse s'ke faj, qofse s'ke gisht në këtë punë. Qofse ke gisht në këtë punë, atëherë ti duhet të përgjigjë unë do dale, do i them popullit, dhe popull kështu e mendojnë avokatën e popullit. Shumë e drejtë, biles unë do shtosha që çfarë unë kam pa një problem të jashtëzakonshëm në Shqipëri, një problem shumë imediat, është që këtu qytetari është komplet i pambrojtur. Marrim një shembull. Për shembull, shtëpia ime është me letra, po e marrim. Vje i mëtoja, i këmëtoja, vje Edi Rama, kush i bi, do më thonë, ma prish këtë se nuk e shef dot. Do bëj lulisa. Si me shkujt me shkumësej. Ta prish. Ti e ke edhe në gjyq në kohë i spyt as për gjyq. Bravo, as për gjyq, as për gjyq. Dhe ai personi, kjo është më e bukur që i mëtoja, i këmëtoja, do më thonë, du me i boj qefin bosit. I fut dhe të themelet. Zjarë. Edhe i qesh aty. Bravo. Problemi është që si unë e kam vënë re që kam pyet dhe kam pyet jo pak për këtë, është që fitove gjyqin ti, sa të botulla 8 lek, na 7 lek që se e ke vënë tullën ka ko. Kjo nuk mund të ndodhi. Që ti bish një biznesi në Angli, dhe në vendet kapitalizmin është si me socializëm. Ti po preke kapitalistin, do me thënë atë që nuk është me rogë, ty të ha drejqi jashtë. Këtu në Shqipëri ti i bje më të mirit. Nuk i bje këtu në të mdhejve për shemull se zdo ti me era, po deshe me era i bige rahat, se këtu qega... I nëzjerë Bravo. Do me thonë, më përpara, më imbrojtur, le të themi, është një roktar, sepse i jep atë 400.000 lekë që në ke heq nga puna, i thu 400.000 lekë për i vit 4 milion, na 4 milion që në të vla, se sa motori i kësaj shoqërie në cilën jemi, që është biznesi. Pra ti me biznesin, nda të shkoj vej gjob, nda të shkoj prish biznesin, nda të shkoj boqa dush. Ky si ligj nuk ekziston në Shqipëri, dhe po të flas pa shaka, kam pyet, si ligj ky nuk ekziston, domon është vendi më larg Europës në këtë drejtim. Dhe nëse ti nuk mbron motorin e shoqërisë, le ta kthejmë socializëm, imagjino të prekshe atë inovatorin në kohën e verit. Kjo është prekësh inovatorin. Po të prekshe inovatorin, më mi prekshe korrendin. Sot ti prek inovatorin, i bje inovatorit si dushti, i qodhe këto roktarët, da që prishin, da që nëreqin, da që lejnë, masa një thonë e prishin, ta ndërtojnë prapë, ndërtoj prapë, masa e vrit me vita prish një frasë të në Prapë, pra, që në corëm, Shqipëria më vjen keq ta them dëshhera para që e them, nuk ka shtet, e nuk ekzisto. Shtet kapitalist. Pra, nuk ka shtet kapitalist. Shtet ligjor. Ky është... Dhe unë mendoja që avokati popullit mund të rregullonte diçka. Pra ndaj e nisa që në fillim, dëmë që më rëndësishëm se ka qenë këtë herë avokati popullit, nuk ka qenë ajen tërë historinë e Shqipërisë. Dhe nuk dua të gjykoj Ender Shabanin, sepse nuk kam qef, do më thënë, në kuptimin që ta para gjykoj,
Por se çfarë ka thonë që tash është OJF, pra një njeri që niset për i parti, si lider partie për të marrë Ka 3 parti në fakt, kanë Nëse, 3, po. dhe për fundimi thot, ja, për të venin e erdha unë shoku, këte desha, më kudo Nëse, shiko, këtu kemi të bëjmë me një makinacion që sala, ju Ure jep hatova. urdhër, pastaj thot tërhiqu, po ajo nuk quhet, e voton ky krau tjetër. Dhe unë me sinqeritet do me thënë do prap nuk doja besoja kur votimin këtyne partive që janë opozit për avokatën e popullit. Në mund të them, kaq i rëndësishëm është. E vërtetë. Tepër i rëndësishëm. Figura e Endrit, e di, do kisha vërtet dëshirë që, sepse duke qenë djali i ri, por e kam thënë përpara, si Adriatik Lapaj, si Endri Shabani, si këto çunat e ri, nuk janë të dëmtuar sepse ka qenë dëmtuar ky 35 vjetësh. Qiko, që ta mbyllun me këta pastaj ti vazhdo sa dush, për mendimin tim këta ishin dështimi më i madh, por edhe një keqardhje madhe sepse zhgënjyen shumë njerëz, ata që i votuan i herë